ka me sa kuptoi un ka pak kënaqësi në popull. Ka pak kënaqësi në popull, një nga argumentet e fortë është që në Sazan fryner gjithkohon, unë nuk njoh vizhull në botë që mos fryera, se normal, kur je kujin në mes të detit, tërra, tërra, majta gjatë thas para mbrapa, veri perëndim, veri lindje, jug, perëndim, jug, lindje, janë tetë drejtime, që quhet Roza dhe i Mari, trëndafili detit, që tregon era dhe emrat e tyre. Pra kjo është situata. Kuptohet që të investosh në Sazan kërkon shpenzime të mëdha, sepse duhet prur energji elektrike, duhet prur ujë. Unë kisha në studio Artur Meçollarin, kapitenin rangu të parë, i cili e njeh mirë detin, mbi detin dhe nën detin. Dhe ai më thoshte që është shpuar në kohën e Hoxhës 3640 metra dhe ju ka dalë ujë i kripur prapë. Kështu që duhet shtruar edhe tubacioni për ujë të ëmbël. Mund të harri jetë edhe nëpërmjet aparaturave të shkrivizimit. Izraelitët janë lider në këtë punë. Por është një që kërkon punë të jashtëzakonshme, sepse ke vetëm disa rrugë të ngushta makinash, ja atëherë presupozoj që kalonin makinat në rast lufte, makinat që do furnizonin me preva artilerinë bregdetare. Kishte 4 pika artje, por nuk po flas për ushtrinë, se më kap qëqaret sa herë që flas për ushtrinë që është bëdë, më thonë, ata. Ishte do të them. Suja, ishin 4 baterie të vendosura 2 në CEB dhe një në mes, të cilët kishin zjarë të kryzuar me bateritë që ishin në Karaburun dhe që ishin në Zvërnet. Do më thënë, po t'i shpëtoshe njërës e hasën nga tjetra. Do më shkojnë e që thuti nuk kalëshin. Më shkojnë e nuk e ti, po Miza nuk kalëshin. Edhe... e bugur, jo. E bugur. Këtë më thamë, Shollari. Logaritur pasaj 4 silurus, një tjenë, po kjo artilleria ka i gjo që kësaj nuk e qaj bën me qorim elektronik, më kupton? Kërëzë, po? Nuk e, fraja të njësë, po ta ka matë mira i tjetëri të erë. Më bukër kanë qenë që... U haroha që ti ke bë ushtrinë në artilleri. Sotë kësaj dite i shef që janë në bunkere, në s'ke qaj bëhas nga ajri jo, janë bunkere brëndër. Po, po. Duke vëllu që nga ndetës që kanë qenë bunkere, deke këto topat o buze, këto me radhë. Po. Dhe më thënë ishte duesh një gjuajtje me shumë precizion dhe me... Po me këto raketat e sot me të... Me gjuajtje edhe mund të dalisht ja fushë të tjetë. Po nejse, nga ana ushtarake, unë e kam parë është i papushtushëm. Sepse... bje thikë në detë, përveç 2-3 plazëve që shikojnë nga anë i Vlorës, dhe aty ti nuk zbarkoje dot, sepse të binte Zvërneci, Karaburuni, Vlora, të krefshin në mirë, 2-3 plazëve që ka nga i, kra këndej është shkëm që bje thikë mbi detë dhe është nga përshkak të erozionit, ose të shkushur korozionin nga era, është një gurë me vrima-vrima që ti se kap dotë, të pretë, si thikë. Nuk hypen dot as me shapka, e çan shapkën, e çan çizmën.